Mishtemi, shumë dietarë thonë se fëmijët janë ardhmëria e një kombi. Prandaj, edukimi dhe arsimimi tyre është qënësor dhe se cili prej nesh duhet t'i kushtojmë rëndësi të veçantë. Fëmijët tanë nuk edukohen vetëm duke i dërguar në shkollë, vetëm duke u treguar gjëra të cilat do duhet i dinin për jetën. Ne mund të edukohen fëmijët tanë në mënyrën më të mirë të mundshme duke i u lexuar. Dhe mbi gjitha duke i u lexuar gjëra të cilat do t'ju janë të vlefshme për ta në hapat e mëtejmë të jetës të tyre. Dhe sot kemi vendosur që t'ju flasim për një libër i cili ka tregime vërtet të bukura e të cilat mbi të gjitha kanë për qëllim të edukojnë breza tanë të ri. Për folur për këtë libër që mban titullin Djaloshi me zemër të madhe, un kam kënaqësinë që në studio kemi mikën ton Luljeta Selimi Berisha. Faleminderit shumë që jemi neve sot. Faleminderit juve për ftesën. Luljeta, thashë keni shkru një libër që bi gjitha ka një mesazh edukues. Dhe më them që i keni qëndru besnik letërsis ato që e preokupan këtë lloj arti e që është të përcjell gjërat bukra. Është fjala për letërsi për fëmijë. Mesazhe interesante, gjëra të cilat do të zhvillonin inteligjencën e tyre, do t'i bënin të mendonin e pse jo edhe vetvetiu të krijoni diçka të tillë. Pra na keni sjell një libër me tregime të cilat un them që është mirë që secila nën, nëse jo fëmijët më të vegjël, ata të rrituri sigurisht do t'i lexojnë vet, por secila nën do të mund t'ia lexonte edhe vet fëmijëve të saj. Qëllimi i çdo libri është që të lexohet. Por qëllimi i librave për fëmijë, domethënë duhet ta ketë përveç mesazhit edukativ, ta ketë në vetvete të ngërthej edhe një mesazh për më gjatë që ta shtyjnë fëmijën të veprojë drejt, të veprojë mirë. Ndaj secili nga ne, çdo njerëz që shkruan, vazhdimisht domethënë do që mesazhet i të përcillet më tej të arrit. Ana artistike e ka vlerën e vetë, mirë po asni liber, ose asni tregim, asni poezi, asni gjë në letërsi, nëse nuk e ka një mesazh edukativ, atëherë nuk besoj se do t'jetë jetë gjatë. Sigurisht, sepse më pas do të ketë reagimet të ndryshme të cilat do t'analizonin atë. Por, po du me mbetë të kjo liber. E thash që është një libër me tregime, janë 13 tregime nga ajo që kam arritur të shoh se cili mund të qëndroj si një tregim i vetëm, por nëse i marrim dhe i shikojmë, këto tregime qëndrojnë edhe si një tërsi, sepse se cili tregim ka një fije lidhje me tregimin tjetër. Është ajo lidhja mesazhit që përçon nga njëra të tjetra dhe janë të gjitha fushat e jetës, duke filluar nga shtëpia, edukata në familje, edukata në rrugë, edukata me tutje, edukata për jetën, për të ringjallur jetën në qytetin ku jetojnë, do të thonë për punën, për komunitetin, e deri te ato më artistike. Këto tregime e tham që kanë mbi gjitha karakter edukues. Nga ajo që pash, ka tregime që na bëjnë të ndihemi pak të pikëlluar, ka tregime që na bëjnë të ndihemi të gëzuar, me fjalë ke sjellur një realitet të cilin do duhet ta pranonim që të gjithë. Tu fillu prej moshës së hershme e derisa vetë fillojmë të zhvillohemi. Më intereson të di sa është e vështirë me kriju një barazpeshim të këtyre emocioneve, sepse duhet pasur shumë kujdes me më të vegjlit, janë shumë fragjil, mesazhet tona jo gjithmonë i kuptojnë si duhet. Më thënë, gjdo njeri që shkruan për fëmijë, në ratë parë duhet këtë kujdes që edhe gjërat e këqia që në ndodhin t'ja transmitojnë fëmijëve, jo vetëm në letërsi, edhe në jetë. Po, mënyra se qysh i qasemi ne, ajo ka peshën e vetë. Mënyra se si ne arrim, më thënë, se si ne arrim t'ja transmitojnë fëmijët, dhe fëmijët do t'a pranën. Unë për vetën time, këto tregimet që i kam botuar, s'par ja kam besuar djalit ti, edhe pse është një tip i ndishëm, derisa djalim që është një tip i ndishëm ka arrit me i pranu, mendoj që do të arrin të i pranojnë edhe fëmijit, ndoshta edhe të klasës së dytë edhe të tretë. Mendoj që
janë bazu gjithçka në realitetin, sepse familjeve duhet të t'ja themi jo gjithçka tjetë reklam, gjithçka tjetë e bukur, sepse vërtet në jetë nuk është ashtë. Dhe unë jam përpjek edhe ato problemet që ne i hasim gjithdo ditë në shtëpit tona, në familjet tona, po në një mënyrë artistike t'i përcjellim të fëmijet. Jam përpjek t'ja, për shembull, kemi të vëllezrit me një palë këpucë, jam munduar që në mënyrë artistike edhe atyre fëmijëve që nuk kanë, t'ju themi që nuk është turp ta fshihin pse nuk kanë. Është turp të gënjesh, të bësh gjëra të pamira, po nuk është turp nëse ti nuk e ke një gjë, sepse sot nuk e ke, po në të ardhme nuk do të thotë se s'do ta kesh. Mandej të tregimet më të gëzueshme. Më thonë, gjithmonë duhet edukuar fëmijët në çësien që ti sot nuk e ke këtë, por në të ardhmen do ta kesh, ose ti mund ta kesh nëse ti punon, nëse ti vepron, sepse vet jeta është e tillë. Ne gjërat të cilat nuk i kemi pas më herët, i kemi tani. Ose gjëra, për çdo gjë duhet të punohet. Duhet ta edukojmë fëmin që çdo fëmijë ta di se asgjë nuk pikë nga qielli. Asgjë. Ylli që pranon në një farë mënyrë të sakrifikoj lodrat, sakrifikoj madje edhe një pjesë të gojës së mësimeve të tij që dalet punoj me babain që ka një kredi. Është ky ylli fiktiv, ta themi, personazhi i librit. Po, është personazhi i librit. Po, ne kemi plot ylla dhe kemi plot prindër, të cilët duke dashur që fëmijëve të tyre të ja bëjnë fëmirin sa më të lumtur, i ofrojnë vetëm atë anën, ta them atë anën argëtuese, gjithçka është e bukur në jetë. Dhe që në mandej ata fëmijë që në vështërsinë e parë kur ballafaqohen me realitetin, sepse jeta nuk është gjithmonë e bukur, nuk është fushë me lule, po i ka pengesat e veta, në qoftë edhe del vetëm për një gjysë more jashtë pallatit, ti do ta shohësh se do të hasësh në ndonjë pengesë. Mendoj që njerëzit tek ne një pjesë shumë e madhe, sidomos ata që kanë më shumë, po vazhdojnë fëmijëve vetë t'ju servojnë një jetë shumë luksoze, përderisa një shumë mbrenda një qyteti ose mbrenda një lagje, mos them mbrenda një pallati, kemi familje ku i mungojnë edhe gjërat më elementare për jetë, ndërsa në të njëjtin pallat kemi familje e cila ka gjithçka dhe fëmia i tyre nuk din për gjithçka që nuk ka. Gjithmonë kam menduar se jemi popull më solidar se sa jemi kaq. Unë vazhdoj të punoj në këtë aspekt dhe mendoj që është koha fundit që ne të jemi ata që jemi, sepse populli jonë ka mbijetuar të gjitha torturave, të gjitha dhunës që ka pas shekuj me radhë, falë solidaritetit, falë për krahjes vëllezërve, miqve, po edhe njerëzve që nuk i kanë njohur. Sepse vetë vetë ju, për këtë arsye ne dalojmë nga shtazat. Ndjenja njërzore në ndonë, sepse edhe ata jetojnë, edhe ata duan të hanë, edhe ata ti. Po, vetëm ndjenjat, morali, sakrifica për të tjerët, mësimi nadalon nga shtazet, nga bimet. Dhe që ne t'jemi njerës, që t'jemi njerës të vërtet, që t'punojmë, duam, i duam edhe të tjerët, jo vetëm vetë vete, atëherë duhet me shumë të bëhemi solidarë. Ishte shumë e bukur. Përveç këtyre tregimeve edukuese, më pëlqeu tema se fakti që keni zgjedhur, të themi, vendet bukura të Kosovës, të cilat që të gjithë fëmijët sa po t'i shohin, fascinohen me bukuritë e tyre, tipi i ujvarave të Mirushës, janë pejsazhe të jashtëzakonshme, të cilat sigurisht të kanë inspiru që të krijosh diçka tjetër dhe prej bukurisë zyre të nxjerrë është të themi një loj legende, një loj të regjimi të voskëli, cili më pas ka kalu në dishka shumë bukur. Në të vërtet, ne kemi shumë legenda të cilat nuk i marim dhe zakonisht na i marim të huajt ose vendet për rreth. Bukurit, Kosova nuk ka det, vërtet nuk ka det, po ne kemi liqej, kemi male shumë të bukura, kemi shpela, ujvara më ka rastësisur në vitin 2007, kam qenë në Itali dhe në një ujvar ku nuk
as ujvara mos ta quaj e keqe, po më e pakët që është në vendin tonë, do më thonë, atje ishte më e bukra, ishte si kur të ne që është më e vogla, e shfrytëzonin maksimalisht, shfrytëzonin paratë të tëra, ku një kafe kushton të deri me 8 euro, e vizitonin me mira njerëz, gjdo turist që shkon të natë qytetës, ose natë qytetës, edhe diku në afërsi, i ofruhej që ta vizitosh atë vend. Atë shumë shkruhej, atë shumë flite, sa kur unë i krahasoja me bukurit e vendit tonë, vërtet thosha, pse ne ka që pak bëjmë për vendin tonë. Dhe do me thonë, ka që pak i për më bëjmë. Dhe njera prej arsijeve, pse i ka më marë bukurit e vendit tonë, mirë po, si thuhet në popull, ne luftojna me ato qka kemi, dhe kemi mjaftë bukuri, dhe mendoj që do të duhej t'i fusim në legenda, në libra, gjdo kondë, t'i madhështojme edhe me shumë se sa ato ne në dëvërtetë sot i konsiderojmë, në mënyrë që brezat e ardhshëm t'i kanë po edhe popujt e tjerë, sepse shumë njerëz ose shumë shtete vazhdojnë të na kujtojnë si një popull i vujtur, një popull i luftës dhe asgjë tjetër. Mendoj që kemi e mjaft hapësirë dhe shpresoj që në të ardhmen edhe ky libër përkthehet në gjuhë të tjera. Do të ishte një mënyrë mirë që më të vezhlit. Po, që më të vezhlit edhe popujt e tjerë të tashohin që edhe ne kemi bukuri, pse mos të tërhekni fëmijë atje që të interesohet për ndonjë nga... E mirë atë virus është që fëmi tanë që do t'i ledzojnë, do t'i të rjekin, sepse kam bindi që nga njëherë dhe vetë fëmija, jo nuk është qenjojnë, shumitë në rastët prindrit, më ndihë po them potencialisht edhe fëmit nuk është qenjojnë atë sa duen potencialin turistik që ka Kosova. Fatkecisht, si po dalim të një tim krejt tjetër, fatkecisht njerëzit që u theqin në komunat, do duen radhë par ta ken një udhërëfys, jo një udhërëfys me tri gjëra, sepse edhe vetëm mbrenda për mbrenda kryo qytetit tonë kemi gjërat bukrat e cilat do të mund t'i vizitojnë fëmite tonë. Nuk është vetëm dy teatër edhe muzeu, po ka dhe gjërat e tjera, kemi shtëpit e vjetra, gjërat e tjera të trashëgimis, kishat, gjamiat, mos të shfrytëzojmë vetëm si relikta, po t'ja u spjegojmë edhe fëmijëve tonë, se cilën gjë, mandej edhe ekskurzionet, kur bohen, dikun me një fush, deri në gërmi, edhe jo me tutje. Ne kemi e katë shumë t'ja mësojmë fëmijëve tonë, sepse vetëm nuk mund t'a dish një historit e dikuj tjetër, deri sa nuk e din historin e vendit. E kuptoj, të këthemi të këlibri, Luljeta, e thash që keni kriju një baras peshim që shumë e rëndësishme, të të mirës, të themi potencialisht edhe të keqës, me një fjalë të realitetit në cilin po jetojmë dhe e keni krijuar në atë mënyrë që një fëmi mund të ndjej piklim, por që ajë piklim nuk do të ndikoj drejt për drejt në disponimin e ti, në ndryshimin e opinionit për gjërat të caktuar. Ati që do të bëhet më realist. Dhe unë besoj që këtë keni arrit falë profesionit të në tjetër që keni, si psikologe. Gjdo nënë, në këtë rast më kanë ndihmuar edhe profesionit tjetër, nuk e mohaj, po gjdo nën duhet edhe për fëmijët e tjerë të mendoj si kur për fëmijën e vetë. Normalisht që asë një nën tjetër nuk do të mund të t'i doj të gjithë fëmijët e botës sa i do fëmijët e vetë, po gjithë qka tjetë e pranushme, gjithë mund duhet të ta studiojmë mbrenda vetë vete, sepse nuk mund t'i servosh gjëra, unë kam qenë gazetare dhe gjatë kohës luftërës, dhe kom gjëra mjaftë të mërshme, të cilat do t'i publikojnë ndoshta me gjërat e tjera, në ndonjë publicistik për të rritur, po jo t'ja servojmë fëmis gjërat e të mërshme. Edhe nëse ja u tregojmë historinë, ashtu si që ka ndodhë, do duhej t'a, unë vetë me një vend, do me thonë, të kujvara e mirushës e për mendi bajlozën, po ne kemi pas bajloza në vendin tonë, po nuk kam dashtë mi ngarkuar fëmijët, thjeshtë të shohin ëndrat të mërshme gjatë natës, pas si ta lexojnë librin, po gjithmonë me atë, sepse e mira gjithmonë triumfon në bitë keqen, diçka që është e vërtet, sa do që të vënoj, e mira gjithmonë do të triumfoj në bitë keqen, pas ta jam munduar që këta fëmi të duan me shumë vendin e vetë, gjithmonë të kjenë parasysh, sepse ku do që të shkosh, gjithdo gjë që të ofroj në vendet tjera, ti do t'i esh një huaj.
dhe mendoj që kemi fëmijë shumë të zgjuar dhe njerëz shumë të zgjuar që edhe në vendin tonë do të mund ta krijojmë jetën, sepse në asnjë vend me 20 vite pas luftës nuk kanë arritur të gjitha mëjet e sukseseve. Edhe ne po hicim drejt asaj. Nuk po të pyes cili ka qenë tregimi i parë për gjithë tyre që ke shkruar, por po duhet më tregosh cili është më i veçantë, më domethënsi për ty. Unë e di që është se thojnë krejt gishtat njësoj ose si fëmijët e nënës, por prap jam e mendimit që ka diçka që është më e veçantë në gjithë këtë libër për ty. Tash në shtap po përsëritëm, domethënë. E don secilin në mënyrën e vet, sepse secili e ka mesazhin e vet, secili e ka dashurinë e vet. Ta zëm të shpellat e Kosovës, rasisht, domethënë e kam bërë tregimin rasisht. Sepse e kam pa që si mësuesja djalit tim i trajton të fëmijët në shkollë, si ju jep të mundësinë gjdo njerit të thotë edhe nëse ai nuk lidhej drejt për drejti me temën, po edhe ti nxirrte në pa gjërat e mira të vendit, që fëmijët ta duan vendin e tyre. Është një diçka që jo vetëm ujvara Mirushes, jo vetëm shpellat e Kosovës, po edhe malet e Kosovës, sepse kam edhe shumë tregimet e tjera që ndoshta do duhej të ishin pjesë e këti libri, apo ndoshta do t'jen pjesë e ndoni libri e një cikl tjetër të tregimeve. Mirë po, ajo që është me domethënë se për mua domethënë është djaloshi me zemër të madhe, sepse si kur me një mënyrë, ne i kemi ikër asaj realitetit dhe kemi bërë që fëmijët tonë mos të mendojnë se duhet të punojmë. Dhe kjo shpesh më vënë në një pozitë të palakmueshme kur shof prindër qoftë në një lokal, qoftë në rrugë, bën gjithë shka që fëmija i ti nga dera shkollës të futet drejt në makinë dhe të mos e jetoj jetën. Ashtu si që është, ose dirisht mund them se ka në kryeqytetin tonë shumë fëmijë të cilët nuk i din as lojrat të cilët i kanë pas prindrit e vetë. Rasisht nuk, do më thanë, mungon, sepse gjatë përzgjedhjes zhdo ashtë shumë të regjime, t'i shkryuaj e t'i largoj, mungon edhe njëri për lojrat të cilat unë dhe gjenerata ime i kemi pas dikur. I keni jetuar. I kemi jetuar ato. Dhe është një knatësi për shembull rëshqitja me saja. Nësot edhe në pak ato i kemi, edhe në për libra i kemi vue. Edhe po flasë për njerëzit e tjerë, për shkrimtarët e tjerë, e kanë bu shumë pak, shumë lojra, shumë interesante, ose lojrat e tjera, dëvrapimeve, të... Gjithë shka është fokusuar mbranda telefonit? Po, mbranda telefonit, mbranda kompjuterit, në film, dhe fëmijët tonë thjeshtë po i gjymtojmë, nuk më ju japim rastin, ta njohin atyren, ta duan vendin e vetë, gjithë shka që ka të bëj me shëndetin e tyre, sepse kjo është një vrasje moderne, ta quaj ashtu në thojza, dirisar ne nuk japim fëmijëve tonë, nuk i njohin shok të vetë, ose kemi njerës të cilët kërë shofi njëri tjetër me një kafsh, ikin, rënqethan, pse e bënë këte, dhe më thënë, ka atë shumë gjëra që ne mund të bëjmë për fëmijët tonë dhe për vendit tonë. Doja të flasin pak Luljeta, sepse më duket, si kur ga bojë, nëse ju kemi në studio dhe të flasin pak për letërsin për fëmijë që bëjë të këni. Më jafton të shkash në një dyqan lotrash dhe aty do të gjesh një libër. Është shumë pozitive kjo. Më duket mënyra më e mirë që me jafru fëmijun edhe me lotra po edhe me librin. Por për fatë të keqë, në këto libra ka aqë mesajët të rënda, ka mbi gjitha ilustrimet të cilat janë shumë të rënda për fëmijët e moshave për cilat shitën ato libra. Me fjallë, si po e vlerëson letërsin që po bëhet këtë kohë të këne, sa është a edukuse si kjo që keni si eldju, apo duke dashur të japin një mesaj, po pëngjizin brenda fëmive u rejtje e gjëra jo shumë të këndshme për ta? Fatkecisht, sot në Kosovë ka shumë botus, ti quajt, më thërë. Mës të përdori diçka për botus jo serjaz, të cilët nga autoret marin vetëm atë
pagën që çdo autor për ta botuar një libër i pagun shpisë zbotuese, mandej shtyp përshkroni ose ato të tjera, dhe nuk ju intereson fare për mbajtja e librit. Sikur të fëmijët që bëhen gjëra, domethënë shumë të vrashta, edhe ju servohen thjesht sikur në një pjatë, shkon edhe me tutje kur njerëz të caktuar në përshkolla të caktuar për miqtë e vet i ofrojnë fëmijëve, i servojnë në përshkolla këto libra që nuk kanë asnjë mesazh edukativ. Do duhet çdo njeri nga ne të mos mendojmë vetëm për të tashmen, po edhe për të ardhmen, sepse jo se si do të reagojnë vetëm sot fëmijët, po çdo njeri që boton i libër dhe në aty do të ketë gjërat të cilat nuk ka përdijen as nga të rriturit, as më pak nga fëmijët, le të mendoj për emrin e vetë, sepse në një të nesër me emri i ti do të figuroj si dikush që ka bërë diçka të keqe për vendin e ti, jo pse ka qenë një botus, ose pse ka qenë një shkrimtar. Qëllimi i letërsisë, jo vetëm në vendin tonë, çdo kund në botë është që fëmijën, njerin, çdo kujt, ta largoj nga ajo vetmia e përhershme, t'i ofroj mundësi, t'i ofroj të bukurën, t'i hap një horizont të ri, jo vetëm unë e bëj këtë tash për tash, dhe çfarë ndodhë thutje nuk ka rëndësi. Do të mendoj që njerëzit do të duhej njerëz adekuat të jenë, edhe në Ministrinë e Kulturës, do të duhej ndoshta ta tishte dikur ka qenë, nuk kërkoj të tjetë që shkanë qenë, kur ne kemi pas okupatort, janë zgjedhë njerëz të ngishta, cilë të është dëdasht me botu, mirë po, do të duhej të jetë një seleksionem, jo thjesht çdo kush që i kujtohet një gjo, ta bëj një historie, ta bëj një dhe... Po, t'jen disa standarte, sepse nuk është vetëm që unë ne sot dhe ta bëjmë një liber, le të bëtohat, le të dole emre jam se unë kam bërë një liber, po duhet të mendoj se këta libra dë shkojnë edhe në panajire ndërkomtare, do përkthehen dhe shta dhe në gjuhë të tjera, dhe nuk kemi nevoj të jemi ata që s'jemi. Mendoj që jemi një popull solidar, një popull me zemër të madhe dhe do duhej këtë. Nuk kemi nevoj të shpikim gjëra të mdha, gjëra të cilat i kam bërë popujt e tjerë me parë, po ato që jemi, ta themi në një mënyrë të butë ose në një mënyrë të jemi vetvetja. Të jemi thjesht vetvetja. Por a ikun minutat, Luljeta, por unë nuk mund të mos flasë, në fakt nuk mund të mos ju pysë edhe rreth punve të tjera që po bëni. Ju përveç këture tregime për fëmi, keni sjellu romane, keni sjellu poezi, keni sjellu publicistik në cilat diçka dhe kemi këtu në studio, që na tregoj një realitet jo shumë të largët që ne e kemi përjetuar. Qfar po punon në këtë kohë më shumë, Luljeta? Unë, më thamë, përveç punës e përhershme që punoj në Agjencionin e Statistikave të Kosovës, asë njëherë nuk shkëputëm nga letërsia qoftë, nëse nuk shkruaj, ledzoj, sepse nuk është vetëm të shkruash, përpiqem ti për cjellë shkrimtar të kohës, fatë mirësisht sot shumë shpi serioze botuse në Kosovë, po në afrojnë libra të mirë, letërsi e cila edhe shpërblehet, në vendet e tjera, dhe ne kemi mundësin të ledzojmë atë. Unë për momentin po pregaditem për panajirin e Frankfurtit të shkoj me dy romane, përveç librit për fëmi, që dikunderi në vjesht. Mirë po, unë asë njëherë nuk pushoj, edhe tërë kur jam mësë shumë ti e lodhër, mësë shumë ti e ngarkuar në një ditë të rëndë, pas disa orëve gjumë ngritem edhe punoj, si qdo, e gjej strehimin të këlletërsia. Po ndoshta edhe kur jam më e revoltuar për ndo një gjo, po mendoj se ushqimi më i mirë për gjdo një rritë rritor, po edhe për fëmijet, është libri. Nuk mjafton të fusësh me orë të tëra, mund të shikosh në internet një gjë. Mirë po, nuk ta jep knatësin si kur e shfleton librin e ledzonë dhe futësh mbranda kopertinave të librit. Ma di është imaginata jonë, aty, në televizore kemi të servuar, ashtu si është, nërsa përderi sa ledzojmë, ne kryojmë gjithka të bukur vetë. Nuk mund të mos pysë edhe për këto që më thebë, romane do t'jenë për fëmi, apo do t'jenë për të rritur? Jo, do t'jenë për të rritur. Për fëmi, unë që tani kam të gatshme, mirë po, mundësit materiale nuk ta afrojnë gjithmonë knatësin edhe luksin që
të kesh mundësi të bëtosh. Gjithashtu duat ja prastin edhe fëmijëve, dhe miqve, dhe njerëzve të artit, ta lexojnë, të knaqen me këte, apo si që tha Sabit Jaha, redaktori i librit tim, të gjitha tyre që ju dhuron librin, pas një kohë t'i pysësh, a e ke lexu dhe cili ka qenë tregimi që mas shumë ti t'ka lënë për shtypje. Do duhej gjdo njeri nga ne të lexonim, të bisedonim pak më shumë për librin, për gjërat e mira të vendit tonë, sepse kemi mjaft dhe do duhej të shfrytëzonim maksimum. Po e theme fundit, po ja, pyetja po e nxjerr pyetjen. Është problem të shkruash sa për fëmijë, mandje për të rritur, sepse më duket sikur po, një ditë shkruam për fëmijë, tjetrën e gjen vetën duke mendu për një çështje shumë më serioze që ndoshta është për të rritur. Unë për veten time kur shkruaj një diçka në pika të trasha, më ka ndodhë që komendu në dështa për të rritur, mirë po me kohë e kom pase, edhe të rriturve nuk bënd të sërvash, sepse unë kam publicistikën që kam bëtuar në vitin 2003, cilë është i përkthyet edhe në 5 gjuhë të tjera, mirë po është e rëndë dhe dua edhe njerëzve dhe miqve dhe të gjithve tja u bëj me dje se nuk ekziston vetëm ana e artë, nuk them të harojmë luftën dhe gjithat e qëfar ka ndodhë, po duhet t'i hapim dritaret, horizontet të reja, gjërat të reja. Mos të majmë kohën vetëm prapa. Mos të majmë kohën. Një filozofi mapë thotë, nëse dëshirojmë të arrijmë diçka, nuk duhet të harojmë të kaluaren, po të shikojmë për parat. Mos na pengoj ajo që të hecim para. Luljeta, faleminderit shumë së pari për librin që na ke sjell, e më pas për kontributin tënd për fëmijët tonë, që të kenë çfarë të lexojnë, të kenë çfarë të shfletojnë dhe pse jo të njihen me këtë realitetin të cilin ti e përmende, në fakt e përmendëm sa herë. Po të falenderoj shumë për kohën që ke ndarë sot për ne, e pse jo po të presë që të flasim për romanin për të rritur, të cilin shumë shpejt do ta prezantosh edhe në Frankfurt. Po, faleminderit shumë, faleminderit televizionit tuaj, juve personalisht dhe të gjithë shikuesve për durimin që na ndoqët. Unë po besoj që shikuesit tonë janë ndarë të kënaqur me gjithatë që folëm rreth librit, tregimet, në fakt, mos e ngatroj, thot djalushi me zemër të madhe, është personazhi kryesor i yllit te ky tregim, janë 13 tregime, secili më i veçantë se tjetri. Unë them që bëni mirë t'ua lexoni fëmijëve tuaj, nëse ata nuk duan me ja lexu ju, jepni një mundësinë, le të shfletojnë vetë dhe kësaj do të kenë mundësi të shohin një botë shumë të bukur në cilën prezentohet Kosova me bukuritë e saj të mëdha, por edhe ky realiteti në cilin po jetojmë sot. E pjesë e këti realiteti janë edhe miqtë tonë. Ata të cilët duan t'ju tregojnë për produktet e tyre, duan t'ju japin ofertat e tyre dhe më një farë mënyre duan të bëjnë pjesë të shtëpive tuaja. Pak marketing e kthehemi me të tjera materiale.